tri, zë tri, unë kam të qartë çdo gjë, edhe mos kini dyshim ju që jam 10 hapa para gjithve, e para. E dyta përpjekja tyre që të merremu me këta karagjoz, që i din ligjet dhe që i shkelin, për shkak se kanë ato karaktere të pështira që kanë, kjo është çështje e tyre, unë kam punë tjera. Sot na erdhi denoncimi për bypassin të Pelenës, që i bie 27 milion euro për 1.5 kilometra katror, ndërkohë që projekti ka qenë për 10 milion euro, çdo ditë ne do të jemi duke dokumentuar lidhjet e tyre. Për sa i takon çështjes në fjalë, ju e dini që personi që ka qenë i ndjekur ka bërë kërkesë tek autoriteti dosjes që të njihet sipas ligjit, meqense i është përmendur emri, me këtë dosje. Dhe ju e dini që siç e ka bërë dhe ai publike, ai sa ka hyrë atje te protokolli, ka dalë lajmi nga atje nëpër media që ka ardhur filan filani. Dhe ata që me urgjencë për një email ngritën këmë parlamentin, me sa kam djeni unë, ende ka u bë 3 ditë që nuk i japin dosjen atij që të shkëkoj ai vërtet se kush e ka spionuar atij, me sa e di shumë mirë kur e kanë ndaluar dhe kur e kanë kërcënuar, se çfarë përgjimesh i kanë vënë në dispozicion që ta pranonte këtë fakt, edhe çfarë deponimesh i kanë vënë në dispozicion. Më thrasin prokurori mu për këtë çështje. Pasi diskutim në çdo sekond, por autoriteti dosje duhet ta kuptoj që nuk ka prokurori e nuk ka spak që e shpëton nga këto përgjësi, jo vetëm ligjore.